Byrek të shpejt me vetëm 5 minuta përgatitje me pak përbërës dhe shumë të shijshëm. Për këtë recetë do të na duhen 200 gram djathë i bardhë i thërmuar. Në vend të djathit, nëse dëshironi, mund të hidhni edhe gjizë, majdanoz të gryer imët, i përziej mirë bashk. Më pas marrim 2 petë sfoliate. Petët sfoliate mund t'i gjeni në çdo supermarket. E ndajmë në 6 pjesë, ose më shumë nëse byrekët i doni më të vegjël. Marrim një petë të cilën e mbushim me djathin që kemi përgatitur më parë. Më pas i mbyllim në formë trekëndshme. Në të njëjtën mënyrë do të veproj me të gjithë petën, gjithashtu edhe me petën tjetër. Pasi kemi përfunduar me përgatitjen e byrekëve, do të marrim një të verdhë veze, do t'i shtojmë një lugë qumësht dhe me të do të lyejmë të gjithë byrekët. Kjo gjë bën që byrekët të marrin ngjyrë akoma më të bukur gjatë pjekjes, por nëse dëshironi mund edhe mos t'i lyeni. Më pas, sipas dëshirës, i hedhin fara të zeza ose fara susami. I pjekim në furrën e parangrohur me 180 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Pas 25 minutave byrekët janë pjekur, kanë një aromë fantastike, bëhen shumë të shijshëm dhe për më tepër nuk ju marrin fare kohë. Nëse i provoni, ju bëf të mirë, dhe nëse video pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe të ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!